janë për të ulur për vendimarjen. Po detyra e deputetit matet me kilometrat e bërë në këmbë, në lagjet, rrugët, shtëpit dhe vendet ku jeton e punon komuniteti që i ka dhënë mandatin e përfaqësimit, atje tek zgjedhësit, me komunitetin, me njerëzit më në nevojë, me grupet e interesit, tek antarësia, ku dora, fjala, urtësia e deputetit janë kusht për shëndetin e mirë dhe mbarvajtjen e jetës së çdo qelizë partisë. Deputeti mund të jetë ose jo i gojës, po nuk mund të jetë asgjë tjetër përveç se shembulli i njeriu që ditë dëgjoi njerëzit, që ka dëshirë të mësoj dhe të zhvilloj dijet e veta mbi problemet me cilat i duhet merret, që ka ambicien të zgjidh edhe problemet më dha, edhe hallet vogla. Dhe të rritet, të lartësohet në sytë e njerëzme, përmes punës që bën për vendin dhe për ta, pa harruar asnjëherë t'u aqaj hallin që nuk u zgjidh dot. Kjo vlen për çdo deputet pa dallim. Po mbi të gjitha kjo duhet vlej për çdo që merr vlerësimin dhe që ka nderin të jetë deputet i partisë më të madhe, më të besuar dhe më fitimtare të shqiptarëve të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Ti jesh deputeti kësaj partie është diçka që unë personalisht e konsideroj një privilegj. S'pa krahasueshëm me asnjë privilegj tjetër. Dhe të zgjidhesh deputet nga shumica e shqiptarëve është për mua një borx i jashtëzakonshëm i cili nuk lahet dot kur deri në fund. Atyre që më pyesin shpesh ku e gjenë gjithë të energji dhe durim, zakonisht ju a kthejme i busqeshje, po në fakt, dua të them që unë nuk kam se si ri dot, as një orë rehat, përderi sa dhe ata që mua ma kanë bërë këtë nderë, ka shumë që nuk janë dot rehat në atë orë. Dhe kjo nuk është çështje natyre, kjo është çështje detyre. Prandaj, dhe dua të kërkoj ndjesë sot, të gjithë atyre në këtë sallë dhe jashtë saj, që deputet nuk janë, por që kanë investuar mundin e tyre dhe kanë dhënë votën e tyre që një grush njerëzish të kësaj përfaqësimi